Jorall është vlerësuar si njërin nga njerëzit më të pasur të politikës. Edhe në deklarimin e pasurisë, nënkryetari i kuvendit Javid Haliti duket se ka pasuri të majme. Pasuria e paluajtshme e nënkryetarit të kuvendit të Kosovës përbëhet nga një tokë pyjore prej 4 hektar në vlerë prej 20.000 euro. Tokë bujqësore, të cilën e ka deklaruar si trashëgimi, në vlerë prej 500.000 euro. Edhe me shtëpi qëndron mirë. Ai ka dy shtëpi familjare, të dyja me sipërfaqe 250 metra katror, vlera e të cilave arrin 500.000 euro, e një banesë me sipërfaqe 95 metra katror, në vlerë prej 200.000. Kështu i bie që pasuria e paluajtshme e Halitit të jetë mbi 1 milion. Në deklarimet e publikuara në formularin e Agjencisë kundër korrupsionit, Haliti ka deklaruar një automjet Land Rover në vlerë prej 7.000 euro, e stoliari me vlerë prej 25.000 euro. Në përshkrimin e hollësishëm për paratë gatshme të mbajtura në llogari bankare, Javid Haliti ka deklaruar 128.000 euro. Të hyrat vjetore të nënkryetarit të kuvendit, duke përfshirë pagën vjetore që merr nga ky institucion dhe meditjet, arrin shumën 36.440 euro. Paga vjetore e Javid Halitit si nënkryetari kuvendit është 29.383 euro, ndërsa nga meditjet, ai ka deklaruar të këtë marë 7.056 euro.